E sot, sot vjen punë, bajnë punë, as atë të në aksham kur vinë. Me hongër dorë, vjen e flen, edhe me do të ndreqi telefonash, cër, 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 cër. me kor me bollap. Po. Janë doma pak sa të s'ka guxust, sa të herë vrojke pasha zotit si mi vroreja. Baca, mundi me na kallëzu në fillim një herë për, për fëminin tonë. Kur je kon i vogël, çfarë jete u bon edhe a Që- ka dallim prej tash? Po qysh s'ka, kur na kona përpara, u kon vërfnia shumë e madhe. Po. Shumë. E sot jam atër s'begeni, s'pëlqe hiç, hiç kërku hiç, sa nata me dita, ka, sa ka rrezik, qa s'ka, veç ma shumë bile. Se tash fëmija janë ma të shkolluar, fëmija shkojnë në shkollë, pa pare asnjë nuk shkojnë. Edhe të në ma i kanë të mira. Në atëherë na kun, unë, moj, unë me, me për veti, ma po nga të lëkurës, gjonve, këtyne na i marreshin nonat, se s'ka pos. Atëherë u kon shumë, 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 shumë problem, shumë problem. E tanë që tu përmisue, tu përmisue, tu përmisue gjendja, tu përmisue, u përmisue, dhe, dhe dikun, dhe dikun, dhe dikun. Po gjithë arket në përmisim, gjithë se hjekat janë konë shumë të mëdha, shumë të mëdha janë konë hjekat. Me hongër s'ka pas, sot çka do në lut, atëherë jo, atëherë s'ka pas, thuje. Veç ka pas shtëpioke, se për, për tjera fare jo. Po stërma prishim, po pak kur që i prishim dy dhen, s'ka pas. Atëherë u konë ma që sot tëna, amo, vllazni lloku konë ma i mirë. Kojshi lloku konë ma i mirë. Je shkon kojshi kënejt, orë një musafir, je ta thirë, je shku kënejt, din 12 e njohe. Ato keni lu me letra, me filxhona, me gjithçka. A sot s'ka. Sot nuk ka respekt për vllazni llak, as mi, që unë e kam 5.000. Po. Rroll që shkoj, rroll që shkoj. Pse? Të në për puna, të në parasi, si e din po lodhen, tep, vjen e flen, edhe me do të ndreqi telefonash, cër, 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 me kor me bollap. Po. E sot 100%, jo, pasi veç 100% o ma mirë. Me gjitha, jo me një, po me gjitha. Atëherë kena kohë dy javë, kena prashit dy muaj. Unë vetë kom prashit kodër të Lloviqit, Po. me shkina, me magju pet grase, me gjithë shka pishë mujnë ato, cisterna të mëdha, janë konë 5.000 kila ujë, drunit janë konë trakijave. E çfarë nesër konë ajo? Po s'ke pas rrugë dole, me kolegj na që ke nona në aksham, po me marrë nesërt me, me shku me qata me prashit. A sot, as në nuk shko kush. E çfarë të ka do me, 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 me 100, me, për mi 100 ka lu dhe, se to, e se të të se to është. Amo, respekt atër ka pos ma shumë. Respekti ko ma mirë. E çka çka e ka mojt qatë respektin që po thu ma shumë? E kanë mujtë se atër e konë fjolla, o konë fjollë. Mhm. Po bjeshem, na i kena pas do shkije, në Lipareke që të konë qitu. Po. Jena konë që barë me gjonë, me shjoj, kena pas ka 7-18 vjetë. Edhe shkum, ka pas rësh, ka po, pem që ekziston në tu, në kun tu, tu ka pas. Edhe i murëm gjonë e shtinëm ato për pjetë, hinë në gjoja prishën të speca edhe na shkum në rësh, edhe në shefteri. Edhe në shkije të shkur vinë ato kretanë në gjoja speca qapat, e vinë të shtëpia, ka ka zë flegjë, pasha zoti s'kemi guxuar tash një më në shtëpi. As nuk s'kemi guxuar më. E tash e bën zarorin, e bën tonë edhe vjen në shtëpi, edhe tha çka ke bon. E atëherë pasha zoti flesh prishë. E atëherë kon tetër, tetër atëherë ka pas tetër disiplinë, tetër tonë e kon. Ja, tetër o kon atëherë shumë. Kalu me sodën amo, atëherë ka pas mundin ma shumë, ka pas tëra ma shumë, heja kon me ligë, të ne kon ma të liga. Atëherë veç që respekti kon ma i mirë. Respekti edhe nga të pleqe, s'ke guxuar me thonë plokut ose babston, jo s'ta bëj këto unë. Kjo e gjori ko do të mi sa trua. Thirrë gjithë ditën krye se kthen. Krye se kthen. E jo vallai atëherë o kon, atëherë. Qysh i respektosh i gjithë? Haj zoti na, haj zoti na rujt, po s'ke guxuar me thonë çfarë po thue. Jo. Ka thirr për një minut aty. Ka thonë shko që tu, e ke kryer detyrë më njëherë. A sot i thu gjithë ditën shko që ato s'shkon. Që një pe kom gjajt djali që tu, ka herë thom shko për bobë krizë. Po po shkoj, shkoj. Të tërka, jo, koha është qasë të fort. Koha, dhe që shë që që janë, koha po vjen me e mirë, me të gjitha, jo me një, me dy, po me të gjitha ma mirë. Me të gjitha. Ka të sillesh, ka të sillet sot, gjendja me e mirë. Ka të sillen, gjendja me e mirë. Se atëherë isholla se përjeto më kush, që atë kohë të atëherë. Pse? Ja, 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 ja. Ja. Varfni e madhe u konë, varfni e madhe, unë e që e moj me. Varfni e madhe, na po nga të shkuar, dhe të bëllisave, hej, prishim një bëllis, po bishëm dhe gjysa mahalle si ma shumë të atë lëkure e marrishna po nga fëmijëve. Qa është aja, çfarë një është puna? Ha? E sot, asë nuk shkojnë pa pa, si të eshe një të që kanë rënu, jo, s'kom pume, me bli. Inshallah se për jeto më kush ato, atë kohë, e tasha, tasha 100% veç ma shumë, ma e mirë. Po, pasha Zoti, jo, po. A më ishe me shku në shkollë atëra, e vazhdu të shkollimin? Jemi shku e deri dikun se krejt jo. Jemi shku edhe na vetë vetë ja kemi bo. Unë e kum krye katër klasë që në fill, në filluar në kena pas në kodër që aty. Shku në Prellosh, ku shku në Prellosh, në vetë që me shku në shkollë, tash me lushë me shki me lop, me fut, me top, atje dhe, a dhe në vakt, aty në vakt, aty jashëm të shpia. E qysh me mësu? Jo, na vetë ja kemi bo, se kush ka desht po, kush ka desht ka mësua. Po, a shkolla u konë sikur atë sikur sot. Po, por kush ka desht, ka mësu, kush s'ka desht, ka në rruga sikur që këni pija, gjore, me i thonë dhe dhe traktorin e kerrin shko kush e diku. Me, me tjera se dal, në shkollën se dal. A me thonë, më në traktor, por e me ta kryu punën. Ha, ha shkollën s'ke dal. Edhe atëherë qashtu. Po. A kishi kushte për për libra e për E, po i do, do, po do, po e do, ja, do qashtu shkosh ma dhe po shysh më shumë. Se jo, s'ka pas atëherë, po do, jo. Se atëherë, një ka punu, 20 kanë hongër. Një ka punu, 20, unë e vetë, 20 antar i kom pas qëtu, 20 antar, një vlla kom pas punë. Një vlla kom punë, edhe ai kom Mitrovicë njëre, pe Mitrovicë tash e kanë pa qu në Nish, pe Nish e kanë pa kry apet Prishtinë, e 20 antar një person. Po, tjerat kushte janë konë, se dushe me punue, pa punu s'kishe qare, jo, jo, s'kishe rrugë dalje, e tu ke këto do kemi punu, që sajde, atëherë konë masive që edhe me punu, punoj shumë ma shumë se sot. A sot punë s'ka, se sot pe punon traktori, pe punon presa, pe punon të mase, për i gjysore, i krye punë të dhe unë gjyre. Atëherë, a kështë kë zheg, kur gjë së, qa ka pas atëherë? Ku, ku, këtë zhegu do ke me lidh, me kosi, me krejt, e unë kështë të buk nora, a hat buka nora sa të gjithë këtë zheg, ujë të vakt, i ma shumë dy konta, dy konta, do, do knotat moja, dy që se knota e ma shumë të kështë të se ma me knotat, e që zë një kije, në dhejët, të më loje ma shumë ato, ma shumë me jase, me ujë. A vë, ujë të sa po e të dhe në shumë. Atëherë të të rje ku kom, po, kimet ka pas ma shumë, kimet ka pas, së s'ka kimet. Unë e shoh shpiteme. Pas fonësh në ditje, qiten. As i hanë, pa shat zotin e qet një kumullurja i laknur, një tepsi një është në shkollë, se 5-6 antar jemi të fëmijë të vogël, e veç tre të mëdhej. Një tepsi e që ato pasha një zot, pulat e hanë. E shpesh për më unë bërë se nuk shko kështu, se gjëna është. Gjëna hoxha po thot, ujë me dhe shumë, katë ma shavdes, gjëna e kje. E jo na me dhe hu bukë sot, pa dhe hova, trusha, që atje u kom qitë një korit, u qet, që atë qaj jesht, ja ulja, qet pula, hanë gjithë ditën pula në bukë. Jo, ka vallahi nuk ka mirë. Respekt s'ka, as të buka, as të kunqofi, mastraf sa dush, mastraf, jo pak, po tepër. Jo, vallahi, po dhe atëherë jo, atëherë jo, burr, atëherë ti, edhe tash më kthye, tjetër grani më konë atëherë tjetër tash. Pse po? Tash o vëlla se në për shkolla, në para si s'mu interesohet. S'mu interesohet për shkon shkollë, as nuk di me ta marrë flin, as edhe ta marrë për faqe tjetër, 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 tjetër. Tash tjetër krejt. Po, shyqyr që po shkojnë në për puna, pe merr qatë rrugë, bukën pe blejnë, hoqi pe bë që të do çorba, do mishe, do suxhuk e do çu. Pe i bojnë edhe ditën e Po mirë. ma mirë që ashtu a tash. Jo, mu kthyen të trenon, mu kthyen të trenon ma mirë tash. Po. Ma mirë tash. Se atëherë kanë hjek gratë ma shumë, fëmija janë konë ma pa shkollue, edhe tash ma mirë. Tash ma mirë se pe më bën dy fëmijë, tre, pe që janë qirë dhe janë katun pjallë e vire sa dikuj, po shkori janë punë, pe merr 4-500 euro, burrin punë, reja punë, tash ma mirë. Ma mirë, ma mirë, po, atëherë jo. Atëherë s'ka punu as gruja, as çika, as kërkush. Tash as gjo çikë te shpia, as gjo grua te shpia, as gjo kërkush krejt n'punë. Po s'do plaka. S'ka, ku të din e me po peshe me të mojë shpije me gatu as iku. Jo, po, tash, gjenerat mas gjenerate po vjen. Atëherë kanë respektu gratë ma shumë duket, a? Ma shumë jenë kumë se atëherë tete, se ka pas më ma shumë. Po. Po duhet me se këtu ka pas më ma shumë. Po. E sot, sot vjen punë, bajnë punë, as atë në aksham kur vinë, në hongër dorë, me pushu. E atëherë jo, atëherë gjithë ditën në ora vëlla. Ere tërë në orë, pasha Zoti pe shtatëve. Ju bojë të vaki edhe gjashtë, ora do të me shku se fllad, me shku të dektet në 5-6 të akshomit, ajo konë katastrofë, po s'ki qa bon, koha konë që dhe fare, po, koha konë. E sot do 100% ma mirë, me të gjitha, jo me një, po me të ma mirë. Me martesa. Me krejt, me krejt, me krejt, me krejt, me krejt. Atëherë konë të tërsh, atëherë je martu, po qa ta ka gjithë, po as e ke po, Po. as e ke po, e ke marrë. Qka ka qillu? Po atëherë nuk, ka, nuk, tjetër konë nuk e kuzuar me thonë babës me thonë botën për ja diçka ja. Ja, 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 ja pa shojë, e ke marrë. E sot të tëra. Sot qili syt, sot qili syt në të çka do. Gjithkush do të merr akronqin e vet. Unë jam me tri të toshit. Gjithkush do të merr akronqin e vet. Jo në me morë tash po për shembull, ma të mirën, kurse nuk jam vetë te ajo. Po. E dikush e merr ma i mirë e merr ma të keqen. E ku ku bezenisa e ma tonë? Jo, bre burr, jo. Gjithkush sot peshe, akronqin e vet e merr dhe ditën e mirë. Po, e jo, tash ma mirë, me të gjitha ma mirë. Atëherë janë do edhe ma pak më duket. Janë do ma pak sa të s'ka guxu, sa të herë vrojke pasha Zoti si mi vrore ja. Jo, jo, atëherë ke marrë ja pa shojrin, vallahi mirë shu s'guxo, se 100 por gjend ti qesh një dënojshin qa 5-6 mijë euro ta teshit, 5 mijë euro ta teshit, 6 mijë euro ta teshit, në kon katastrofë, ja se të vrojke. S'ke po të të rrugdolje. Jo. E sot, nga e ka dush. Pse? Gjithkush peshe në vetin, ai s'muj dohet, kurse e sheh e jetë me tonë 2-3 vjet, ata duhet me di çka bë mo. E po bojnë fëmija me herë, jesin në punë të tonë, po, e jo, ata atëherë kun keq, atëherë kun keq. Ka martesat, ka kjo punë se, ka bo vaki o kun djali 2 metra, ka marrë punë as gjysë metra. E ku për gezenista me të? Jo, valla, ja, ja, ja. Jo, e sot do tjetër. Sot do ma mirë për tëna, jo me një, po me tëna ma mirë. Atëherë veç fare ja ka qunë si ti, a? Çfare u qillua? Sikur qorraz, Po. qorraz. Tash e vështjellën një, një letër diçka, ndoshta s'ka kurrgjë. Po për vesh shembull ka, po kur di çka ka ato. E qysh Qorraz. je martu ti atë Qorraz. kujtohet? Unë jam martue që na ma vën dikur, ma vën dikur, si mas sebep, mas sebepi, po për shembull. Sebep, mas sebepi, ma vën, ma si diçka përpara ku ma problem. Ma problem u ku, o, ma problem. Se na dikur të ishin nisën ka pak, u pa ishin dikush, e pa i ke jo motra, jo dikush, pa, po nuk u bëjke. A përpara, ai ka njëri që tu në katun tunë që kun 2 metra gjysë, e ka marrë kun as 1 metër, jo bre. S'bezenisa, në ato, ja. Jo, duhet me ditë që po bëhet, ja. Jo, valla, jo, jo, atëherë kun ma si për këtu as sot do ma mirë. Sot veç ai që s'ka këtu, ai bën të na dhjetë se sot po ka martesë e ka të na ma mirë, të na ma mirë. Se shkolla po të qenë drejtojera, shkolla sot do. Unë ma unë dy janë sot më një letër diçka s'di me ta mush. Unë deri vjet a par vjet konkurresha për lep. Djali konkurrojke për tokë. Se unë i pas lep tash për tokë dul ma vonë për lep herë dul e konkurresha për lep, shkojsha po drejtë zoti më marrë ke një një farë gruaje ato, e do qika, se unë e me ditë me mush ato kur, mua zore, e qa më shkolla, pa shkollë s'ka jetë, o era, jo pasha zoti, jo. E jo, tash o ma mirë 100 herë, me të na ma mirë. Po tash edhe po dohen më shumë, po dohen për ditë. Po jaran, më do dohen se qaj që së në rregull dohet, ai që në rregull kur dohet. Se ai nuk e ka marrë fisi biri lep, po për shembull për me jetu jetë me to. Po e ka marrë veç me shfrytëzue një ditë edhe pse ju vallahi nuk ai që e ka para se nuk shpëtohet. Ja, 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 ja. Po tash edhe të tra vëlla gjithë natën nëpër kafiqe ku e merr ajo ato gjithkush se merr, ti apo i merr për vete, apo i merr për popull. Ha? Ja, ja, ja. E ka aso shumë, ka aso shumë. Se ai që e merr, që duhet me marr, ai tybe po 700 njerëz më dohet. Ja, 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 ja. E ai që merr, që rrisa koqeve, ja që rrisa koqeve, s'ka bobe në në rrisa koqeve, me ato ka më do kush të merr. Po, ato se s'ka pe ku me dalë. Jo, e atëherë jo, pasha Zotin. A e ndo atëherë, për, për çka e ndo atëherë? Atëherë në kofshin do, po bjesh, a di për çka ndo atë, ma shumti, po bjesh jam një sekundë e aftë. Se atëherë ka pas pafta shumë, a sot nuk ka, sot pas s'ka, sot të lifore, atëherë ka pas pafta, po bjesh jam s'ka ditë me punue, s'ka ngue, e që ato o do, po po e kanë dënu ato 5-6 euro të atëshit, me pare, e kanë dënu ato që e kanë shu 5-6 euro, atëherë 5 euro s'ke mujtë me i bo, pa shit 2-3 këtër tu, s'ke mujtë me bo 5 euro. E sot do të të s'ka ngue, s'ka dit, ja s'ka desh me punue, ja s'ka farë problemesh, se ju, e sot do të të sot do të të sot edhe mu do, që ato e merë, që ato shumë me ditën e mirë, po, s'kije, se me atë pasojnë s'munësh me mernue, s'munësh me atë pasojnë nuk munësh me mernue, ja, jo, se jem mësune për hotel, jem mësune për kafiqe, në këtu veç të gatë, teloshe, po, kush mundet me nejtë gati veti ma mirë, kush mundet, qysh mundet dhe të vazhdon, s'ka qa bën. E çka po më rëmendja rinia është është në rrugën e duhur? Rinia mirë, nuk o keq rinia. Se koha e ka ardhë se kore, shkollën pe krynë, të na pe bojnë, pse mos me asi? Po, po, sot shkolla në pyetje. Pa shkollë s'ka ko gjërone. Unë ko gjithë ditën më thua që kjo që shtonë, thomi jo, se se kom përjetu këtë, s'o hi në veshë në tru, s'o hi, jo. E sot që që të na pe di, fëmija sa trua, pe di të na. Atëherë jo. Atëherë ke pas 10 vjet ke ditë me shku në sherë. A sot krejt botën ta kalirujnë. ja. Tetër kohë. Tetër, e sot do tetër. Jo, sot 100% o me mirë. Sot edhe rinia po na ikin jashtë shumë. Me, s'ka qare pa ik, këtu s'pje dënë, pare s'ka, atje marrë nesë, a e vërtet. Këtu pare po thujnë s'ka, as atje nuk ka ma shumë. Po. Qysh po thot dikush dikush, se unë për vjeti as jam kon, as shkoj me ma lut, me më lut, hajde po ta qe banesën e kjetën, hajde shkoj. Po me shembull as mija, po dikush e ka se as atje po thonë pare s'ka ma shumë. Po. Që do të testues na fshin, që tu po si lash janë. Fshin o ku o shkue, pranverë o shkue, as një muj, tha s'muj ta me ne. Jo, ma bosh ma mirë se këto tha se gjo kërkun, ma pa punë se këto tha nuk e gjo kërkun, edhe qatë rrogë që e marra, që e marrësh atje, këtu e kom nxjerr tha gjithë. Gjithë këtu e kom nxjerr. Edhe kom nejt këtu fëmija, tu bobe, tu nuna, tu tona. Se me iko kallaj, me iko kallaj. Po për shembull, veç për veti ti mundesh me shku ku duesh, amo qa preti neve. Edhe me shu venin tënë, e me shkue atje nuk ka mirë. Kemi shë po shprodhe për ditë, për ditë. Ku në dhënë, që ishte ke një, ma gjëp, po kallzojnë, se ose kom një me vesh një vesh, po kallzojnë, tha, të ke ma gjëp. Shqiptar, tha, po shkojnë në Gjermani, një e po në elon Kosovë. Qyre ti? Pse? Këtu shprodh, këtu shprodh, këtu dikush duhet me nejt. Këtu duhet me nejt. Qa dyjnë ple, qa dyjnë plaku, qa dyjnë e sot? Ha? Unë sot s'muj punë, sen qa ka unë zot, ja s'muj dalë, po s'nduhet, shpi. Që tu më thirë dikur, që shtu po, të të riu. Jo dhe në xhami, që tu ma larg hiç gëzon, s'ki ku shkon, që s'muj s'ta ngre, se ngre do ta ju. E jo, të ma mirë, jo, ta shpërini jo me mirë, amo, që po ikun së mirë, që po ikun së mirë. Ja, unë e pesë e kum pas, pesë të i kom këtu. I madhe kun shku një dy vjet aty i ka panet, Gjermani, fëmija i me të këtu, Thash, a po vjet e fëmija, a qa po po, tha jo vallaj, tha, a me të qu fëmija, tha jo vallaj, tha po vite fëmija e mi, se ma mirë se këtu, ma pa pa di hava se këtu se gjojnë, pa që i duk më qu në 5 ora për me shku në punë. A këtu su që ke deri në 8, hip ke në kerr të dera e odës, shkoj ke në punë, Po. edhe u kthej ke na, a kanë 2 3 ardh ke deri të dera me kerr. E atje jo, tha vallahi në 5 do të me qu edhe me bukë të ftohtë, tha me punue. E jo, sikur këtu s'ka pa di hava. Thot kur që thot si këtu pa di hava s'ka. Ata që janë shku herët, ata, ata vlla kanë bosh, aty, ata tetër është. Amo që ta që po shkojnë që tash, ja. Jo valla, këta që po shkojnë tash. A ndoshta i ka fojet edhe udhëheqësia pak me pas punu për për të rinj. O vëlla, udhëheqësia me punu, po na nuk e di ça me thonë unë për veti këtu, nuk i di e nuk i asi që veç. Secila udhëheqësi po hip, por t'ri s'po punon. S'po punon. Pse t'ri duhet me pas një farë një farë rroge ka pak, ka pak, një farë rroge që me jau mundësu ka pak burse shkolla e qëto me jau nimu fëmijëve me hi nëpër shkolla e më, që unë e kom një mes e Brezhnicës se qëtu e ka krye medicinën e ka krye krejt Prishtinë, tash është shku në Gjermani pe marr tha 2000 euro rrogë. 2000 euro rrogë, tha, që tash u kon pushim, 2000 euro tha doj rrogë. E këtu s'ti jep 700 euro rrogë. Mos, nuk është, duhet me ru tonë, se a ma mirë me konë këtu, a me konë Gjermani. E këtu ja jo, këtu ja po kqyr veç për veti. Ja vallai keq, keq. Edhe ko, se mos me pas, s'thom, qyre na, unë e moj men, përpara, kemi lo për rez, për tokë, kemi lo për gjonë, kemi lo për, për pula, krejt kemi lo për rez. E, unë, unë jam për ma, po beshem për ma qitë për rezin e tona, a mo shteti me jesë përpara. Po. A jo me lonë rinin me hup, me hup, se kjo rini që ajo një qashme atje, ty vend të ka këthy në Kosovë, ku më kur. Kur, unë e kom do, do djem, do nipa, në Brezhnicë që tu që thasha pora, i janë shkua asë në zjenë shpi. Asë në boba në una vinë, ata zjenë kur. Jo, si unë atje çfarë. E qa, qa më bo aty në tash? Ata hupin që atje jesin. E ma mirë dhe si janë, mundet ma qetë parezin. Po. Unë jam për me alo parezin, jam të në me alo, pse? Po punoj, duhet me alo, unë duhet me punu, po përshë, unë e kam bujqësinë, po bjesha, unë duhet me, me dhonë shpenzime për me punu bujqësinë. Më më mu ka pak, unë e punoj, ai punon, ai punon edhe për qësoj rritet shteti. Se jo, po bjesha dhe tatim s'ka, kur gjë s'ka, kur gjë s'ka, kur gjë s'ka, shteti nuk muj ngjallet ndryshe, jo. E këtu nuk po nuk po e realizojnë, qa po bëhet nuk e di unë këtu si di veç problem, si s'ka pare, shteti s'muj punon, jo, jo, jo. A e kemi udhëheqësinë e mirë që tash? Unë nuk e di për këtu, po. për këtu nuk e di, për këtu nuk e di. Do, tash më këthynë të trenon, por pora, janë konë 3-4 parti janë konë, por që tash, por, por që tash, jo ka mundësue do që asë janë konë për pora heq. Po. Por ka fëminimi, fëmija e vogël, po bjeshemli, kur nuk kanë pas një cent. Qëto gra që kanë lind, kur një cent se kanë pas. Tash jau ka mundësu, pja ja fëmijëve, ka pake, këto gratë ka 100 euro, 200 euro që ko, në nëna qysh e thujnë, po, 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 po ja, ja ka pak aty në ka pak e puni më ka pak. Sa për dhe shpenzime do pa pjesa, do që të që zeza, se një me edhe më të po, që aty çka bojnë këto, qas janë nëpër rruga, se që janë nëpër rruga, për po qas janë nëpër rruga, kuj me raja me, me asi fëmijën e vet. Pjani më ka pak, pjani më ka pak, veç nuk e di që me thonë, nuk e di. E që ma të shku për para sjep, ma të shku për para sjep. Ja, jo basha zoti ja. E që 23 vjet, 23 vjet shtet, me të natë mirat e zotit nuk me mujtë me shku, me i krinia sot, e konë për le plesh për na le neve këtu, a? Jo, bre bu, jo, bre bu, ja. Mundësoja bre, mundësoja bre, mundësoja bre, mundësoja, le rrugën tonë, sa më boj dore, mundësoja këtyne. Dhe ata gjithë ditën shkojnë në për asi, as, në për konferencë në për asi, i merr 4-5 mijë euro rrugë. E që këta zonë sat, nuk shka, nuk shka. Për fund pas çka i kishe thonë trive? Unë e fëmijëve u kisha, trive u kisha thonë, me nej sa se pasha zoti pa këtë s'ka kurgjë. Me shku ata shkon po herë do vakt apet kanë marrë këtë se pa këtë s'ka jetë. S'ka bre ku pe le bre, ku pe le vendin tonë, ku pe le rinin tonë, ku pe le senin tonë. S'ka pa vend tonë s'kije. A shko të rri atje? Jo. Unë e kisha thonë që këtu edhe ka pa vy këta më dhe ka pak me kqyrë për rini, më dhonë do për shkolla, më dhonë gjithçka më dhonë do të shtyne me qenë për studenta, më jo një mu ka pak, më jo një mu ka pak e jo me i lunë në lëq, jo bre burë se pa ta s'kem gjallë, jo, kurse unë e qa di sot, sen, basha zoti që më kujtu se sen s'mujt në rjeqi, e ai duhet një ditë se në rjeq, që ti mos me konë, qa, unë, mu, qa di unë, sen vjetë, e ju i dini të natë mirat, e që tu janë çka janë, se po, jo, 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 kësi, pa punëtor kem bo, pa punëtor kem bo, po, të meqëm s'ko, të meqëm s'ko.